Për shëndetje, unë jam Besari dhe sot jena të lujt GTA 5. Kena me bo një vjedhje, këtu jena story mode, nuk jena online. Po kena me bo një vjedhje në story mode me Michaelin edhe Franklinin. Kena me vjedhje do zingjira që kanë shumë lirë të madhe. Edhe këtu si që pesho është plani këtu po shifët. Këto planet se qysh ka me ndodh vjedhja këtu është. Dhe këtu po folim për planin se qysh kanë me vjedh zingjirat me vlerë. Kështu që ma mirë mos komentoj ma shumë, po ta shijojna bash këtë skenën që e ka bu këta face. Alright, I want my guy Franklin on the getaway. He can handle a bike. Okay, tash e lypën, ky Michael e lyp edhe Franklinin me marr pjesë në këtë vjedhje. So how do you want to do this? Run in through the front door or try to play it smart? Tash më dol duket me zgjedh se çish më ndodh vjedhja. Okay, tash ndolën dy zgjedhje, me bo vjedhjen në mënyrë gjurshme apo me bo vjedhjen në mënyrë të heshtun ose më thon mënyrë mençurie, kështu që kena me zgjedh smart. Work smart, not hard. Takshina tash. Këtu tash po më dol me zgjedh ekipin se me kanë kena me bo vjedhjen, kështu që kam me zgjedhun ato që janë me përqindje ma të nalt. Këto janë për shoferin do këtë, driver. Kështu që pe zgjedhi edito, kush është ki nuk e di. E zgjedhëm që to për me vjedh bankën. Ky është për ond. Pe zgjedhi që to më do këtë. Po, edhe kjo është me përqindje ma i nalt, kështu që ma mirë konvenon me zgjedh Gustavon Mota për armë. Okej. Okay. Tash për hakim dojna me zgjedh, më duket këtë qikën Paige Harris ose Ricky Lukens. Po sa për shumë, më duket se ajo qika kana ma shumë përqindje për hakim, kështu që ma mirë i zgjedh në ato që janë ma eksperta. Okej, okay, tash më duket ekipën e zgjedhëm që kena me vjedh, zingjirat me vlerë, po takshyna tash e konfirmojmë. Kur ka me ndodh vjedhja, ka me ndodh edhe pak. Që që marveshja u bon, ekipa u zgjedh, veç presim aksioni. Po s'ka me pon ndosha shumë aksion, po se ka mu punu smart. We all know why we're here. We've got a store to take. The plan is simple, elegant. Listen to Lester. Këtu po ju loj me shiu këtë skenën. Qeku është edhe Franklin me kapuq ati. It's not going to be an issue because everything's going to go just fine. The alarm system is easy. Now if I didn't need to be running things, I could have it offline myself, no problem, but you should be able to get us a pretty decent window. How decent depends on the job you do. Now, once it's down, you signal Michael, he makes the call. Things look good, we should be able to... Okay, këtu më duket sa për shoh po folim për planin se çish ka mendoll vjedhja. Kena me marr kohën. We move quickly and with force. Questions? Po vetë Michaeli a ka ndaj pytje, nëse jo, atër shkojmë. Okej, okay, jena gati me ndodh vjedhja që tash e kom kontrolun karakterin. Duhet me shku te Kerri. Edhe Kerri ka na bashker që vjedhin. Që tu është edhe Michaeli. Michaeli po vje me neve. A kjo që i kam duket se po hypë në këtë kamionin edhe këtë kombin, nuk e di. Po neve nuk po na intereson ajo, po shkojna direkt te vendin gjarjes ku ka me ndodh vjedhja. Ok, kena me vozit pak edhe unë ka me bo ndoshta me edit kro pjesën e rukëtimit. Hajde peshtojna shirejt e bezlullin. Opa! Banja, banja qefin, banja qefin vetës.
Okej, okay, që ku më rinëm të vendin gjarjes, ku ka me ndodh vjedhja, po më del këtu me dal, mu ndal që tu më dukët. Këtu automatikisht në udha karakteri Franklinit, në ka dhon një shenjë që me hyp nalt. Ky po bërtet, për arsye që mos po e bon detek në i kush, mos është kënej pari, po bërtitja dhe kur kush nuk u përgjith. Do me thonë, objekti është i pasër këtu nalt. Okej, okay, duhet me shku të qa jo shenja që na ka qitë në hartë. Rruga është knej. Duhet me i ka këto shkallët. Këtë lojën e kom po, këtë mision fakt, e kom po veç një të besë që e kom kry. Duhet mi marrë do granada që janë me gaz lotësjac. Që kam ishtin gjoma, nuk e di që farë gazi janë. Që me shpërthi edhe mrejna ku janë ato zingjirë. E, shytë shirë. Okej, okay, janë nisi skena këtu mrejna. Janë nisi gazi, mu u shpërnda edhe mrejna që aty që gjujtëm. Reflektorat janë nisi mu u shpërnda gaz edhe te duçani. Ku ka me ndodh vjedhja. Që krejt këto ronë gjumë për momentin tash ka aksion, tash ka aksion. Duhet me imë thy gjamat edhe me marë sa ma shumë, me bo sa ma shumë vjedhje. Këtu ka me pas full aksion. Vazhdojna me vjedh zingjirat që kanë shumë vlerë. Me ejën po duhet me i thy krejt qito. Ku po dalin qito pikat e jeshilta ose gjelberta në hartë, po u desh ka me i thy. Për momentin kena vjedh 1 milion dukët. Okej, okay. Po në animon edhe aj karakteri Franklina, jo, ku sho qaj. Aj karakteri që e zgjedhëm nem dukët. Okej, okay, nuk na meten edhe shumë. Gati se krytëm dukët. Po u kry. Tash duhet me dalj, tash vazhdojnë skena. Ok, oh, policia. E ka nalë Franklinin me motor. O, Michael e herzoj policin tok. Ta është besoj ka me pas shumë aksion se duhet me ik policis. Me motora. Okej, okay, vazhdoj me motora. Ta është policia ne u kanë shlu 4 rylla. Dhe besoj se ka mu kanë pak si zor. Me ju hik. Full aksion, veç këshimi, pa. GTA 5 është një loj që e ka në bo njëpë ma profesionale. Për qatë edhe shumë është u vanu GTA 6 i hala. Sa hala po ka në fitimet në voja prej GTA 5 që të online që për lujnë. Kina me lujt edhe GTA 5 online. Po si fillim dhe ishta me bo GTA 5 offline story mode. Se ishtë një misioni mirë shumë. Që ka aksion, ka vjedhje, ka shumë sejnët mira që bashk kam qka me fol. Kena ina për kanalizim të ju ik policis. U desh ka me trus. Okej, okay. Kaps loki është. Opa, ungullum që aty ja lujt të anonë. Ungulla që aty. Kaps loki jo me bo slow motion. Besoj shumë i se e dini. Ose që keni lujt po, ose që keni po na youtuber tjetër. Tu jena në tunel, shumë fenomenal, që kjo mision shumë të më pëlqy. Policijës mdo këtë i kena ik, po mdo këtë jo, po se di as vetë ku jena për momentin. Jena në kanalizim, po ku bashkë nuk e di. Kena hi thellë. Besoj se ka me pas në i rrugdalje piktunit. Opa, po m'hik pak motori, zdi pse. Okej, okay, pa e bëjmë first person, po sështë që u shifë ka mirë me motor. Që këtu janë policia, këtu më dukët ka në rrugdalja me motora. Qek, e këtu ndodhi një skejnë, këtu policia shu, farë. Fa ndryshimi
të lojës, çfarë ndryshimi të karakterit, çfarë ndryshimi edhe të skenës. Ne duhet me i largu këto policë, me ju një mu njerëzve me motora Franklinit këtive. Okej, tash op, kem të ungull rap. Shumë policë, po ka janë shlu krejt, po duhet me i rujt këto me kamion deri te qajo pika e portokall që nga ka dalë në hapë. Besa edhe pak jena t'u afru, jena afer. Sa e dim duke t'ju hikon policis. Okej, më rintëm vetëm se te venin gjarjes që tu. U desh ka mund dalë. Tash ka me ndodhë diçka sa e di. Hynën motora në kamiona, po se di tash qka ka me ndodhë. Okej, duhet mu largu prej këtuit. Duhet me shku të qaj... Opa, kështu raq aty. Duhet me shku të qaj jo shenja ku në ka qit. Vajzdojmë kënej. E kena offers, besoj. 22 milje. Pesho këtë në hardë që po mdel, sa jena afru. Op, se më për e merë këtë fejse në gjithë këtë kamion. We did it! Këto po këzohën se vjedhja u kry me sukses, policisi kena hik, edhe që këtu Michael-i me ekipën e vetë që e zgjedhëm, edhe Franklini, ku u kry me sukses. Kjo Lester më duket, Lesteri, ku janë shumë gëzushëm që kajnë bo një vjedhjet madhe. To është sa përsho fundi misionit. Nëse do një ma shumë video prej meje me GTA 5, baje një like, baje një subscribe, komentojni menimin e juve për këtë video. Shpresoj që t'ju këtë pëlqy, faleminderit që ndajtët kohën me këshirë video në dhejnë fund, edhe shifemi në për video tjera.